Sot në gjithë vendin ka nisur shpërndarja e bonusit të pensionistëve për fund vitin. Deri në orën 10 janë shpërndarë mbi 19.000 bonuse. Pensionistët do të përfitojnë nga 100 deri 150 euro në varësi të shumës totale të pensionit. Bonusi mund të rriqet bashkë me pensionet dhe afatit për ta marrësh deri në qershor 2025. Nga vendimi i qeverisë përfitojnë 700.000 pensionistë, nga të cilët mbi 500.000 me pension deri 20.000 lek do të marrin këtë fund vit bonusin 15.000 lek dhe 213.000 pensionistë me pensione mbi 20.000 lek përfitojnë bonusin 10.000 lek. Ndërsa pensionistët invalid, pensione familjare, gra e burra të ve, fëmijë tim, pavarësisht se sa pension marrin, do të kenë bonusin maksimal 15.000 lek. Në bonusin e fund vitit janë përfshirë edhe 2.900 pensionet e parakoshme të ushtarakëve. Më herët, kryeministri Edi Rama ka bërë të ditur se falërritjes së qëndrueshme të ekonomisë do të krijohet një fond pranë Bankës së Shqipërisë që në dhjetor për një bonus të dytë për pensionistët, duke e quajtur bonusi i ri i pranverës. Njëkohësisht, qeveria ka nisur një bashkëbisedim me pensionistët mbi planin e ri të pensioneve dhe angazhimin e qeverisë për të përfshirë pensionet në hapësirën e rritjes ekonomike të vendit.